Skala, si në shpesh s'ka, hez. Skala, e ta shkata durë, si në shpesh s'ka. Po, dhe shbreve, si në shpesh, alin vjeve prejt në tjene rejtë. Sa e vje maru, s'du të ditë të dojtë, la. Plus edhe sonde, adi ma shavatë e sonde. Ha? Adi në konta kina më safirë. Ka. Hajde të mëshim i ditë. Ka. Zo, min. Shkot, lebe ndryshe, shkot e me keni sonde. Këtë kina më knojës, la. Shalabobla, la. Dhe me njësë me kesh më knojës, la. Kushe që kështë atët? Qe? Ka përka përket? Ka përka përket? Shë gjithë në shpinë nga shkallaj dhe? Tu barë e, tu barë e! Ja, femë në përvike! Femë në dhe? Se në pak të do këta? A të se ta bojmë grupë sotë? Hajde! Qërë një sytë? Qërë një sytë tani herë? Qërë një qërë këpru? Tu punu, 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 tu
pyetje. E, me ta hek hune, qa bohesh? Qa bohene? Po. Që si me të rëvitske, që ka mu bohme, bohene qa. Se? Qysha, vla? Se s'kam ku milo syra.